Arti për të është vendi ku i shprendjenjat dhe emocionat. Jehona Vrelaku, artistja nga qyteti i Drenasit, tregon se pikturën dhe dëshiren e komunikimit përmes artit pamor e ka të lindur edhe pse i përket një profesioni krejtësisht tjetër. Unë edhe pse me profesion nuk jam artiste, jam studente arkitekturës, edhe me punë besoj që edhe me vullnet kam me arrit krejt ëndrat e mia rreth pikturës, mi bë realitet. Ajo tregon se si e vogël përmes artit ka pasur dëshirë të paraqes botën e saj dhe imagjinatën që ka. Më kujtohen pak a shumë, një pjesë bilit tyne e kam trujt në, është klasës parë, punimet e klasës parë, atë gjithmonë i ruj, kam qap me koleksionu punimet e mia, me bë një arkiv si, temën personale, prej fëmi kur jam kënd dhe edhe tash. Vizatimi portreteve të mrekullueshme kanë ndërhekur vëmendjen e shumë njerëzve. Kjo i ashtoi edhe më shumë asaj dëshirën dhe përkushtimin ndaj pikturës. O ka shumë ndjenje mirë, gjatë gjithë kohët ku menu që qysh me arrit me përfundimin e pikturës që personin fjallë që e ka porosit, me ka shumë i knaqë me punën temë. Mu inspirim më jep shumë natyra, sidomos edhe qetësia, më jep shumë inspirim për me vazhdu këtë punë. Pasionin dhe dashurin që ka për artin, ajo dëshiron ta zhvilloj edhe më shumë. Besoj që shumë shpejt kam ja fillu edhe me morale. Kam shumë qef, mundësia që me punu me njerëz që kanë ma shumë vlera artistike sa one, o shumë mirë për mu edhe më ngritë një pozicion pak patnar. Ka shumë artista që kanë vlera e që më kam pëlqy shumë dhe inspiruar nga endet i tyve. Është njëri, shumica ka ndruar jetë, një ndër të është Picasso. Jehona thot se arti është vendi ku ajo dhe shumë piktur të tjerë sfidojnë veten për të arritur. Por, si pas saj, ëndrat asnjëherë nuk duhet lënë në gjysmë, madje duhet jemi insistues për realizimin e tyre. Pavarësisht sfidave, ju kisha thot krejt artistave që janë trinj mush, me vazhdu me punën e tyre, mos mu dorëzu kur, se njerët vazhdojnë e folin e munduhen me përshmu, pa prap të dosh me vazhdu me kon e bindur me vetë vetën që ti keme arrit diçka shka një. Të marë parasysh që shteti Kosovë nuk i përkrosh shumë artistat e ri, shumë prej tyre demotivohen dhe demoralizohen me një fjallë, nuk vazhdojnë punën e tyre që kam pasion. Edhe unë po ashtë si ta, jam demotivu ka her njët, por prapë se prapë këmë vazhdu me ondrat e mija që mi bo realitet edhe me arrit ato ku kam dëshirë. Suksesi Jehonës dëshmon më së miri që ëndra duhet ndjekur edhe se talenti duhet zhvilluar.